Nisur nga deklarata e bërë në muajin prill nga Ministri Arsimit, Rinis dhe Sportit Besa Shahini, e cila shprej se të gjithë nxënësit të cilët do të dëshironin të përsërisnin vitin, gjithashtu edhe maturantët të cilët nuk e ndjenin veten gati për të hyrë në provimet e maturës, nuk do të kishte pengesa, thjesht do të duhet të dërgonin kërkesën e tyre tek Drejtoritë Vendore të Arsimit. Partia Demokratike Dega Korç ka reaguar për mosmbajtjen e këtij premtimi. Antarja e kryesisë Korç Sorina Koti bën me dije se tashmë fëmijët së bashku me prindrit po rolaten nga një institucion tek tjetri. Mashtrimet e qeverisë dhe Ministrisë të Arsimit nuk kanë të sosur. Në muajin prill, ministra deklaroi se për shkak të pandemisë dhe pamundësisë për të zhvilluar mësimin online, nxënësit mund të kishin të drejtën për të përsëritur vitin shkollor pa penalizime. Por kjo rezultoi një mashtrim, pasi kjo deklaratë nuk u finalizua me urdhrin dhe dokumentat përkatës. Nxënësit, të cilët kanë kërkuar të përsëritin vitin, nuk janë lejuar nga shkollat dhe drejtoritë arsimore. Shkak ka qenë mungesa e shkresave ministrore, duke argumentuar se ajo ishte një deklaratë momentale e ministres. Prindër dhe nxënës posorollaten nga një institucion tek tjetri për të marrë dokumentat dhe ndjekur procedurat. Për fat të keq, asnjë informacion i sakt nuk vjen nga këto institucione arsimore shtetërore. Nxënësit nuk mund të përsëritin vitin për të plotësuar mangësit e këtij vitit të mbrapsht. Madje, as maturantët nuk janë lejuar që të mos hyjnë në provime, duke u kërcënuar se do të humbasin maturën. Fyerje dhe shkatërim më të madh se ç'mund t'i bëhet një populli, është rënimi i sistemit arsimor.